Faleminderit kryetar i kuvendit, i nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, kolegë deputet, nderuar qytetar të Republikës së Kosovës, jam thellësisht i habitur me iniciativën e papërgjeshme, pa precedent, të ngushtme e pas një konsultim paraprak për ndryshimin e ligjit mbi zgjedhjet e përgjeshme. Që të jemi qartë, Kosova ka nevojë për reformë zgjedhore. Kosova ka nevojë që të mundësoj e të bëj sa më të lehtë votimin e mërgatës sonë. LDK i ka propozuar këto ndryshime shumë vite më parë, i ka mbështetur ato dje, i mbështet sot dhe do t'i mbështet gjithherë. Por reforma zgjedhore është shumë më e thellë dhe duhet të jetë më përmbarësore se ndryshimi disa neneve në një leqë. Për më tepër, një reformë e tillë bëhet në konsultime të thella, në diskutime substanciale dhe mbi të gjitha, mbani mend, pajtueshmëri me të gjitha partitë politike parlamentare në Kosovë. Dhe jo vetëm aq, me shoqëri civile, me aktor të interesit e me të tjerë. Nuk bëhet reforma zgjedhore brenda natës, nuk bëhet natën. Bëhet vetëm qofse e përdor si shantazh. Si kërcnim se çka ju pret në zgjedhje. Dhe kështu po veprohet sonte. Lëvizja vetëvendosje dhe qeveria lëvizës vetëvendosje me veprimet e sotme kanë përjashtuar opozitën nga një proces i cili do duhet të ishte rezultat i dakordimit politik dhe i punës së përbashkët të njerëzve tonë këtu në kuvend. Në të vërtet, veprimet e sontme janë veprime me qëllime shantazhimi të opozitës nga një shumicë e cila posa ka filluar mandatin duke se ka kuptu që sështë e zonjat përballet me problemet fundamentale që kanë të bëjnë me pandemin, me gjendin ekonomike në vend dhe sështë e zonjat të qeverisë vendin. Nderuar qytetar, veprimet e sotme janë tregus të nxitjes së krizës politike. Janë llogaritje të qëllimshme për të prodhuar jo stabilitet. Janë mashtrim i votuesve dhe atë pa asnjë nevojë, pa asnjë fije nevoje. Nderuar qytetar, LDK, siç e dini, ka marrë vendim të merë pjesë në seancën e zgjedhjes së presidentit. LDK si asnjëherë më parë në Kosovë, pa kushte, ka zgjatur dorën për konstruktivitet, pas një kusht. Si duket, as ky vendim nuk u ka mjaftuar, sepse qëllimi ka qenë zgjedhjet, sepse mendjen e keni pas të zgjedhjet. Shantazhi zotu i sotëm dhe të kuptohet se kryeministri ose nuk dëshiron të zgjidh këtë çështje, ose dëshiron të krijojë destabilitet politik për të fshehur një paftësi për të përballur me problemet e mëdha në vend, cilat i ka premtuar në fushat zgjedhore. Në emër të lidhjes demokratike të Kosovës, si dhe duke pasur parasysh interesin e qytetarëve të Republikës Kosovës që sonte na shqyqojnë, ju bëj thirje, kryeministër, të bëj thirje Albin që të tërheqësh këtë leqë. Ndëgjo mirë, do të punojmë bashkarisht për këtë leqë, dhe jo vetëm aqë, për gjithë reformën zgjedhore. Duam të japim mërgatës lecim për me votu. Jemi me një vi, me një mendik dhe drejtim. Por mos e përtorë si shantazh, mos e kërcno opozitën. Do t'i bëjmë gjitha, me ko, hap rrugë. T'i formojmë fillimisht institucionet, dhe t'i japim vendit stabilitet, dhe të merremi me pandemi, dhe të merremi me vaksinimin e shtetarve tonë, e dhe të merremi me rimëkëmbjen ekonomike. Dhe të krijojmë qetësi për njerëzit tonë. Kaç po kërkojmë? Opozita nuk nështrohet, Albin. Gabosh në qofse konstruktivitetin tim e LDK-s e kulturën demokratike ke keq kuptu. Gabosh nëse imagjinon nështrimin opozitës, e mashtron vetëm vetën, i mashtron qytetarët tonë që kanë votuar për qeverisur, e mashtron edhe vjosën, që ke premtuar ta bësh presidente. LDK-ja ka bërë pjesën e saj si një parti shumë e përgjeshme.
Ju po bënit vetëm një gjë që dini të bëni të krijoni kriza të vazhdueshme. Tërheqni ligjin, mos na dërgoni në zgjedhje. Ju falënderit.